Konvikti i shkollës Kolindjoka në Leshku ndodhën të akomoduar edhe 250 fëmijë të kopshtit Beslidhja është përfshirë nga flaket. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 8:20 minuta të ditës së sotme dhe fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. 10 prindër rendën të friksuar pas marrjes së njoftimit. Shumë prej tyre kanë ende frikë për të rikthyer fëmijët në kopsht. Zjarri ka rënë në rrjetin elektrik të mendjes së konviktit. Drejtori i arsimit në Bashkinë e Lezhës, Ardian Laçi, ka thënë se flaket janë shkaktuar si pasojë mbi ngarkesës në rrjetin elektrik që solli djegjen e kabujve që më pas u kthyen në një vatër zjarri. Në këtë objekt, siç e dini, janë sistemuar dy institucione, është konvikti i shkollës profesionale Kolindjoka dhe kopshti Beslidhja dhe si rezultat i një ngarkese ose mbi ngarkese të rrjetit elektrik, ke pas një defekt në orë të parë të mëngjesit. Menjëherë kemi marrë të gjitha masat për të krijuar siguri ndaj fëmijëve që të mos kemi probleme me shëndetin e tyre dhe tani po verifikohet situata dhe sa më shpejt do të bëhet e mundur rikthimi në gjendje normale. Sa rrezik ka patur? Fatmirësisht vendi ku ka ndodhur shkëndija elektrike nuk ka qenë pranë fëmijëve, ka qenë një ambient të izoluar në një distancë rreth 50 metra nga fëmijët dhe me mure ndarëse, kështu që nuk ka pas rrezik për jetën e fëmijëve. Megjithatë, ne kemi marrë të gjitha masat që fëmijët të shpërndahen nëpër familje dhe prindërit janë treguar të gatshëm, kanari kanë marrë fëmijët. Prej 4 vitesh, godina e konviktit të shkollës profesionale është kthyer në kopësht për 250 fëmijë të kopshtit Beslidhja, pasi godina e re nisur për ndërtim në vitin 2014 ende nuk ka përfunduar. Ambientet e përshtatura për kopsht nuk plotësojnë asnjë kusht, ndërsa ngrohja bëhet vetëm me energji elektrike. Rrjeti elektrik nuk e përballon ngarkesën që krijohet, e kjo përbën shqetësim kryesor.